Prej Ministrisë së Drejtësisë janë licencuar 1400 përkthyes me detyrimin dhe përgjegjësinë që të asistojnë me përkthime shtetasit e huaj që shoqërohen në komisariate apo japin deklarime në gjykata dhe prokurori. Por në rastin e vdekjes së katër fish, të katër turistëve rusë në Qeret, grupi hetimit ka arruar të njoftojë dhe të kërkojë asistencën e një përkthyesit të licencuar. Seanca e marrjes në pyetje të katër turistëve të mbijetuar është bërë nën përkthimin e shoqërueses dhe guidës, të quajtur Maria Buçekinska. Jana Emelina, Aleksandr Mikalov, Elena Mikalova dhe Olga Ribalko, që larguan drejt vendit të tyre fillim pas vdekjes së mistershme të bashkëkombësve të tyre, rrëfejnë përmes guidës se Sergei, Natalia, Ekaterina dhe Nikita nuk kishin asnjë problem shëndetësor. Vazhdimisht i kanë pyetur, thot 30 vjeçaria nga Ukraina, nëse kanë ndonjë shqetësim, dhe ata thanë se ishin të kënaqur dhe të lumtur. Madje sipas guidës, viktimat ishin nismëtarët dhe propozuesit që grupi të udhëtonte drejt Maqedonisë së Veriut, ku dhe qëndruan në lokalin Tomato në Ohor. Turistët ulën në këtë lokal në tavolinën pranë grupit dhe sipas tyre kishin porositur peskavica dhe peshk. Por akoma më interesante është dëshmia e menaxherës së hotelit, ku qëndruan rusët nga e diela në të premte. Xhudiliana Pore, sipas burimeve të Top Channel, rrëfen se turistët të shumtën e kohës e kalonin jashtë hotelit dhe për të udhëtuar kishin marrë një automjet me qira. Ata rezervuan pishinën dimërore një ditë përpara ngjarjes dhe për këtë administratorja kujton se u ndoq protokolli ku u mat temperatura dhe u kontrolluan aspiratorët e pishinës. Bazuar në këto rrëfime, ku kryeson edhe dëshmia e shtetasit ndriçim Halilaga, bie në sy në dosjen e timore që Top Channel disponon se ky punonjës ditën përpara se të ndodhte tragjedia në pishinën dimërore në Qeret, kishte pastruar dhe kishte ndjekur të njëjtin protokoll si çdo ditë tjetër. Ai rrëfen se në pishinën prej 60 ton ujë ka hedhur vetëm një gotë klor pluhur. Policia ka referuar çështjen për vrasje në rrethana cilësuese, sipas nenit 79-dh, ndërkohë që priten ekspertizat e mjekësisë ligjore që do të përcaktojë arsyet se nga çfarë shkaqe shndëruan jetë katër rusët. Nga ana tjetër, ISHP ka kthyer pas mostrat e dërguara nga grupi hetimit, duke konsideruar gjatë një interviste për Top Channel se ato ishin marrë në formën e gabuar dhe duhet të administroheshin nga specialistët e fushës, duke sjellë në këtë mënyrë vonesa në kthimin e përgjigjes, nëse ishte apo jo e lartë përqindja e klorit në ujë, e tillë që mund të sillte helmimi vdekjeprurës të turistëve.